Jo vetëm teksti, një detaj tjetër shumë i dukshëm konfirmon se kënga e Trixës ishte për Donaldin. Beatrix Ramosa i ka publikuar këngën e saj më të re me titull Ma Shumë Se Ti, projekt që erdhi i realizuar me videoklip që në dëgjim të parë kuptohet që është një dedikim për Donaldin dhe erdhi vetëm një ditë pas. Aktori zbuloi se po lufton për të rikthyer me borën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por jo vetëm teksti, Trixa është kujdesur edhe në duke të tregoj se kënga i dedikohet aktorit. Ishte veshja e personajit Catwoman, ajo që ra në sy pasi e gjithë e din se tashmë Donaldi është i apasionuar pas personajit të Spider-Man. Unë të deshta ti më përdore, thuet ndër të tjera në tekstin e këngës. Thank you.